Një periudhë dhimbshme dhe e trishtueshme, Amar Datoska flet për momentin më të vështirë në jetën e saj. E ftuar në një intervistë, Amar Datoska zbuloi një moment të vështirë që ajo dhe Ermali kanë pasur me vajzën e tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ami tregoi se ajo ka qenë një periudhë shumë e trishtueshme për të. Momenti më i vështirë ka qenë me vajzën. Sapo bër një vjeç, ajo pati një djegje pa dashje. Unë erdha dhe e pash në atë gjendje dhe atë di që kam kaluar momentet më të vështira deri më tani. Ka qenë një periudhë goxha e dhimbshme dhe e trishtueshme, ka thënë Ami.